Shikues të ndëruar, përshëndetje. Janë këta minutat e rezervuar të emisionit Ora Egjiptiane e që ju kushtohet pjesëtarëve të komunitetit egjiptian. Emisionin e fillojmë me kronikën e cila flet për të vegjëlit e komunitetit dhe për ditën e tyre. Fest, lojra dhe shumë argëtim për ditën ndërkombëtare të fëmijëve u organizua në qendrën ditore të fëmijëve në Prizren, qendër kjo e cila aktivitetet e saj i realizon për fëmijët e komuniteteve. Dilemës kemi pas, planifikimit e kemi fillu që një 2-3 muj, me konceptin, fillem e koncept me idea, me mundësi, me shiku mas pari edhe mënyrën se a dhëtë ketë shi, a dhëtë ketë shi, plani A, plani B, mrena jashtë. Ka qenë knaqësi, kjo lodhja në fund shpërblehet me fmi që janë këtu, që knaqen që ka një ditë që mund dhe thjesht me shprej vetën dhe thjesht një ditë që paku pa brenga dhe me kalu në mënyrë sa më të mirë të mëshme. Fokusi i kësaj qendre mbetet mbështetja në mësimdhënje të fëmijëve. Aktivitetet shkojnë me si pas planifikimit, i gjithë stafin përgjithësi pa marë parasysh, është shumë i angazhum që të ngritet vedia, jo vetëm të këfëmijët, po dhe të këprinte dhe të komunitetet, sa i përket rëndësi së mësimit dhe shkollimit. Jemi në bashkëpunim shumë të ngushtë me institucionet, jemi të e vendosë dhe thjeshtë, jemi në hapat e para të vendosjes, dëmë thonë, kanalit të referimeve, sistemi të referimit në raste kur identifikon, ose së paku identifikimi e hershëm që të bëhet, që për pastaj të punohet me fëmije dhe me familje që fëmije të me thonë të mos kemi braktisje. Kjo është ajo që ka jemi të bëhë për momentin, natyresht gjithmonë në përkrahjet institucioneve dhe gjithmonë në përkrahjet të familjeve, si dhe mës të fëmijeve, që të kenë mundësi që të mos faktikisht braktisin për shkak të pengjesës në mësimdhënje. Na jemi këtu të ofrojmë përkrahje në mësimdhënje për fëmijët që i ka nevojë. Përfaqësuesit e organizatës për të arritur një rezultat më pozitiv në fushën e shkollimit, të rëndësishëm e shohin bashkëpunimin institucion, prindër dhe qendër. Ashtu është, ky kënd që e përmendet ju është shumë e rëndësi, është diçka që është bazë për me pas një sukses edhe për të arritur një sukses. Na jemi këtu në mënyrë të vazhdushme që të komunikojmë edhe me institucione, edhe me familje, me prind, po ashtu edhe t'i bëjmë bashkë institucionet ka njerë edhe prind edhe familjet që thjesht të parandalohet ose se paku të punohet në rikëthim të fëmive në shkollet dhe të parandalohet para braktisje. Dhe më thonë, kjo është ajo me të cilë me do e mos jemi të e praktiku në mënyrë të vazhdush me pandër prej. Besajji përse është që në të gjithë të jemi të vedishëm sa me rëndësi është që shkollimi i fëmive, si dhe mos tani në këtë shekull, është me rëndësi të bëhet në mënyra sa ma të ofërta të këfëmit e moshmës, që ata të konceptojnë rëndësin edhe mënyrën se si të arrinë deri të eksuseset e të në të cjatë i shojnë, do me thonë, para vetës, ose se po ku t'i ndihmojmë që të shojnë vetën e të ardhën të sukseshëm. Për kunder mekanizmave të ndërgjecimit dhe formësimit të raportit për praktisit të shkollimit, fokusin bete tek promovimi dhe luftimi i diskriminimit të fëmijeve të komuniteteve në përshkolla. Ajo është diçka që mi ju thonë të vërtetën të gjithë mundohë me luftu. Nuk ka ata na të gjithë jemi bashkë në shoqërin tonë, në të gjitha sfidat, sa i përket të drejtave të fëmijëve, drejtës në qasjen shkollim, në gëzimin e të gjitha drejtave të mundshme, na të gjithë jemi këtu së bashku që të ndihmojnë që fëmijët tonë edhe fëmijët në përgjithësi të jenë, do me thonë, aty të kenë të gjitha qasjet që i kanë të drejtën tonë. Drejtori për mirëqenje sociale thonë se mirëqenja e fëmijëve mbetet fokus i punës së tyre. Për mua është një kënaqësi e madhe që jam sot prezant këtu me këta fëmijë. Sot është një ditë e madhe, një qershor ditë e fëmijëve. Po kjo sot është si data formalisht, po për fëmijë duhet me qenë çdo ditë ditë e fëmijëve edhe çdo ditë ditë e veçantë. Na si drejtorinë edhe si komunë, çdo organizat që janë lidhë me fëmijën, me aktivitetin, na deri tash kemi mbështetje dhe kena me mbështetje vazhdimisht. Në fund, shoqëroj rastin me uru të gjithë fëmijëve një qeshorin dita e fëmijëve. Sot festojmë një qeshorin, ditën botërore për fëmijët. Një qeshorin është kryesisht protest, po fëmijët e shpaqen me një aktivitet
tjetër ndryshe përmes lojrave dhe edukimit. Natyrisht që fëmijët nuk kanë komunitet, fëmijët janë fëmijë, nuk dallojnë pijxumës, racës, kulturës, etnisë, kombit, janë gjithë. Andaj edhe ne si institucion Komuna Prizrenit jemi mbështetje pa kryesisht e grupet e cenushme edhe të marginalizume që mi bo të ndjen barabart me të tjerë. Natyrisht nga vit në vit përmirësim për krajë sa më të madhe të fëmijëve të komunitetit me vështirësi dhe të familjeve të cenushme kanë pjesë komunës tonë dhe ne jemi zakonisht shumë i kemi dhënë prioritet viteve në vijim mi trajtu fëmijët e rastet cenushme. Gjithashtu edhe Komuna Prizrenit, një ndër komunat e para, ka përgatitur planin e veprimit ku do kujdesim për fëmijët, për fëmijët e gjitha kategorive me veçanti fëmijët e familjeve të cenushme. Fëmijët janë e ardhmja jonë. Pa fëmijë të shëndetshëm, pa fëmijë të shkollum, pa fëmijë të kulturum, kombi s'ka përpara. Ju uroj gjithë fëmijëve anëmban Kosovës gëzuar festën e 1 qershorit, shëndet edhe paçi fat në jetë. Kjo qendër ka filluar edhe një program tjetër, i cili përkra gratë e komuniteteve. Jam shumë e kënaqshme unë se i punoj këta modelet. Shumë kënaqshme edhe në shpesë i marr modelet i punoj. Jam shumë e kënaqshme. Kam qep dëshira apet me punu bashk që shemi, apet kem qep bashk punim me punu me krejt. Po minoj, ka 5 euro, pilimin e kom njëherë 5 euro, atër nëse janë ma shumë mërneket pak ma të rona, e vazhdojmë ka 10 euro. Marim pjesën 10 euro. Po, na herë rali bina pëmitë, se pëmija janë pëmitë në shkollë. Qikën e modhe kam 14, ajo vazhdojnë në shkollë qohet e në 6, shkanë në shkollë dhe i ndonë 10 e një saati, djali shkanë për 12 vjen shkollë. Balojnë të vështira i kam kushtet. Drejt me të kalzu, kushtet e mija janë pak me të vështirë, 4 antarë. Dhe me thonë, unë e burri edhe 2 fëmija. Po i shalla, po munohem në si është ma mirë. Me na ndimu i shalla, shqitjet, me pat jetë lumë të sukses, dhe është një jetë këtymve fëmive tonë, në të në të ardhën e lumë të rritë fëmive tonë. Po gjësi fëmi tonë shka janë, mu knatë shpëmija tonë. Shumë mirë, nga kam su kjo motra si po nga vjen për Prishtines, nga kam su krejt, nga kam dhonë me atë material, krejt shka duen për mi punu, nga ina shumë knatë që unë si me fëmi, si me këto të punimun, që këto jena të i punu nga vetë, që shumë jena të knatë që unë, jena mësu, ta shkala po lypim, kush dhonë me arë me marë pjesë, mundet me arë me arë. Për me mësu këto, në shumë jena kënaqur pikësa e motrës i Prishtines. Shumë mirë për një veten. Unë po jam e kënaqur me qëtë motrën se jarë për Prishtines, jena shumë kënaqur, një veshën këjtë shoqet. Unë a shumë e kënaqur, si për të mi, si për ne. Jem frenderoj tonëve, ku shë ardhë këto. Edhe piteje, shumë paleminez piteje. Shumë kënaqur jena na. Qendra në fshatin në Shetës po zhvillon programe mbështese për të gjithë fëmijët në nevoj, sidomos në çështjen e edukimit. Vazhdojmë të flasim për temën që ka të bëjë me çështjen e arsimimit dhe vendisimin e familjeve të komunitetit, gjithashtu dhe për procesin e regjistrimit të fëmijëve në klasë të parë. Organizata jo qeveritare Nevo Koncepti ka filluar me fushata vendisuse për regjistrimin e fëmijëve në klasën e parë. Po, faleminderit juve që na japët rastin për intervistim për promovimin e aktiviteteve të cilat i kena realizuar gjatë javës së kaluar. Ne i dim gjithë që është hapur afati i regjistrimit nga 15 maj deri me 16 qershor. Neo Koncepti si çdo vit edhe në këtë vit ka pasur aktivitete të shumta në lidhje me këtë drejtim. Realisht janë realizuar këto aktivitete në komunën e Prizrenit, Gjakovës, Fushë Kosovës. Do të thotë janë identifikuar fëmijët të cilët janë për regjistrimin e edukimin para filluar dhe klasë parë. Po ashtu është bërë edhe një kampanjë zyrtare nga ana e Neo Konceptit dhe zyrtarëve të ndryshëm nga ZKK, DKA, të mësimdhënësit e shkollave, të cilët i kena vizituar të gjithë familjet e komuniteteve Romashkali dhe Gjipjan. Në këto tre komuna, do të thotë çdo familje, kampanja ka qenë derë më derë, edhe pas përfundimit të kampanjës, jemi në procesim në monitorimit të regjistrimit të fëmijëve në shkollë. Do thotë deri me datën 16, kemi synim që të gjithë prindrit do thotë të i regjistrojnë fëmijët në shkollë, me qëllim që
prindrit të marrin një iniciativë të tillë të i regjistrojnë, e në momentin që disa prindër nëse neglizhojnë këtë çështje për regjistrim, atëherë ne do të jemi ndërmjetësues për regjistrimin e atyre fëmijëve në shkollë. Këtë vit ka interesim dhe numri i fëmijëve për regjistrim në klasën e parë është në rritje. Interesimi i prindrëve është kogja i madhë, sidomos në komunën e Gjakovës atë Prizrenjt është kogja interesimi i madhë. Ajo që vlen të theksohet në komunën e Fushkosovës pak është e neglizhuar këj proces, por se shpresojmë deri në fund të afatit do të regjistrohen, pasi që atje në komunën e Fushkosovës ka dhe organizatat të tjera të cilët punojnë me fëmijë, dhe po mendoj që jemi në hapat e para të afatit regjistrimit. Në komunën e Fushkosovës, disa nga prindrit, të cilat na kanë treguar për arsyen e mos regjistrimit të tyre në fëmijëve në shkollë, ka qenë shkolla për shkak të largësisë që është nga lagja 029 dhe 028, edhe mos sigurimi i transportit të fëmijëve deri në shkollë. Po në anën tjetër, kur ta shikojmë, në bazë të udhëzimit administrativ për disa kilometra nuk e plotësojnë do të thotë kushtin për komuna me u siguru fëmijëve transportin, e që nuk kanë të drejtë me i siguru transportin, sepse është 9 kilometrin e caktuar në udhëzimin administrativ. Nga viti në vit, thonë udhëhecit e organizatës, për rritet vendisimi i familjeve të komuniteteve për rëndësinë e arsimimit. Me sa vite unë punoj, gjdo vit të ri në afatin e regjistrimit dhe shikojmë që interesimi është më i madhë, përveç se disa familjeve të caktuara të cilat nuk i kushtojnë rëndësi shkollimit, por se interesimi nga ana e komunitetit është, pasi që jemi të ecë me kohën, për mendoj edhe tani procesi i punës, aplikimet për punë nuk mundën me apliku pa shkollim, edhe ata e kanë kuptu që shkollimi është bazë për një fëmijë. Mesazhi im për këta familje është të i regjistrojmë fëmijët në shkollë. Nuk është arsye të themi kushtet e vështira ekonomike, pasi që të gjitha tekstet shkollore i siguron Ministria e Arsimit, dhe në këtë drejtim asnjë cent nuk do ta shpenzojnë familjet, por se veshmbathje këto të gjithë kemi obligim për secilin fëmijë ton të i sigurojmë. Kjo nuk është arsye për mos regjistrim, kështu që i bëj thirrje të gjithëve që të i regjistrojnë në kohë, mos të i lojnë në fund, sidomos në djavët e fundit të muajit gusht, për arsye sepse mund të kemi probleme të krijohet si kurse më herat që shka ndodhë në do një klasë segregune nga komunitetet Romashkali e Gjipjan. Ne kemi synim të i regjistrojmë në kohë edhe të jemi të gjithë të përfshirë dhe të barabartë në shkollim. Do të të përfshirë edhe komuniteti Shumic edhe nga ana Pakicë. Afati i regjistrimit të fëmijëve në klasë të parë do të jetë i hapur deri në fund të muajit gusht. Miqtë dashur, ishin këto temat për këtë javë, ne i takohemi pas një jave. Miru pafshim.